Paketa më e mirë e argëtimit për të gjithë familjen. Merr internetin fiks Vodafone Giga Fibra me ultra shpejtësi dhe Vodafone Giga TV Prime me giga programacion plus dekoder premium 4K me çmimin më të mirë. Ekskluzivisht nga Vodafone. Together we can. What kind of movie are we gonna make? Welcome to the city of lies, where everything's got a price. Gonna be your favorite place. They don't want to You can see the fake, they'll never be naked. Just fill your drink with tonic gin. This is the American dream. So sip the gossip, drink till you choke. Sip the gossip, burn down your throat. You sip the gossip, drink till you choke. Sip the gossip, burn down your throat. You're not iconic, you are just like them all. Don't act like you don't know. Po fantazia juaj çfarë ngjyre ka? E kemi. Picasso Classic VN 35, paketim 10 litësh për vetëm 5500 lekë nga Deutsche Color. You got that thing that I've been looking for. Been running around for so long. Now I got you, I won't let you go. Feeling sexual, so we should be sexual. So we should be sexual. Hamleys, brendi më cilësor dhe më i madh i lodrave për fëmijë në botë, tashmë në Tiranë. Qendra Emerald, rruga 5 Maj, Tiranë. Ashtu si natyra bën magjinë e saj dhe na sjell frutat më të mira, ashtu dhe ne freskohemi me shije natyrale të produkteve Fruvita, mollë, dardhë, vishnje, pjeshkë apo portokall. Cilido frut, ajo në çfarë unë besoj është emri Fruvita, vetëm fruta dhe asgjë tjetër. Ja dhe kryesorja, vezë, po do bëjmë sallatë, risotto, bruschetta dhe qofte. Po pra, shtoj një reas, shtoj reas, reas, reas. Na duhen më shumë reas. Shto edhe ti një reas. Kur dhimbja e stomakut prish ditën tuaj, Malox me shije mente, një kombinim i dy antiacideve që neutralizojnë hiperaciditetin duke të dhënë lehtësi brenda dhe jashtë. Kur stomaku djeg, mund të mbështeteni në Malox. Para përdorimit lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Komshie, do gatuash gjëra të shijshme për drekë, ë? Si mendon? Wow, Ola paketimi i ri. Po sikur të më jepni një Ola. Ja, t'i jap këtu dy pakot. Më kërko ç'të duash. Ola jo. T'i jap këtë arushin, do ma jepni një Ola? Ma. Ola jo. Ne me të gatuajmë çdo gjë dhe me shije. Edhe petullat e mia. Ola, nga sot edhe mikja ime më e mirë. Mielli Ola, për çdo shije, për çdo përdorim. Nga Atlas, pasion për cilësi. Oferta e 8 marsit. Bli një orë Enzo Attini për njeriun e zemrës dhe personalizo byzylykun dhuratë. Enzo Attini Eyewear, ulje të mëdha deri në 50% për të gjitha syzet e koleksionit të ri. Bli online në website-in tonë enzoattini.al, në rrjetet tona sociale ose në dyqanin tonë fizik tek Sheshi Wilson. Është koha për kursim. Abonohu në Ecosoft, 13900 lekë në vit, të gjitha të përfshira, 190 litra ujë të filtruar çdo ditë, për të pirë dhe gatuar. Me lekët e kursyera, lumturo familjen tënde. Big Brother VIP, pi ujë Ecosoft. E bukur. E ç'është jeta pa të bukurën? Pa gëzimin që të dhuron emocionet. Të gjithë e meritojmë ta kemi edhe me të drejtë. Kështu që mbushe jetën me bukuri. Mjafton një gjest i vogël. Dëgjo gurunë. Dëgjo dhe shijen tënde gjithashtu, sepse jeta shijohet në maksimum me kartat e kreditit Visa nga Tirana Bank, zgjidhja më e shpejtë dhe efikase për të kryer pagesa të sigurta nga kudo dhe në çdo kohë. Tirana Bank, këtu për ju. Showroomi më i madh i ndriçimit në Shqipëri, Ecolite, sjell ofertë ekskluzive në koleksionin më të ri të ndriçuesve të kashtës me 20% zbritje. Të gjithë ndriçuesit e koleksionit modern Nova Luce me 20% zbritje, si dhe koleksioni i ndriçuesve dekorativ deri në 60% zbritje. Ku ndodhemi? Ecolite ndriçon në Prestige Home Center. Ecolite, përtej dritës. Rimen. Gjithçka që ju duhet për shtëpi prodhohet me shumë dashuri e përkujdesje, me teknologjinë më moderne. Udhëtojmë për të mbërritur në çdo shtëpi dhe me një gamë të gjerë produktesh vijmë pranë jush. Me ne, gatimi bëhet më argëtues, por jo vetëm, pasi cilësia, shija dhe vlerat ushqimore janë në duar të sigurta. Çdo proces gatimi Bëhet më i lehtë dhe i bukur me Rimet. Rimet, përqafo cilësinë. Hej, ku mi ble do perde be? Qysh? Te dage o njeri. Te dage, te dage, dage, te dage, te dage, dage, te dage, te dage, te dage, te dage, te dage, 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 dage. Dage Perde, showroomi i vetëm i perdeve në rajon, Prishtinë, Prizren dhe Tiranë. Uji është dhurata e natyrës për njeriun. Ai gjendet në thellësitë e tokës dhe në majat e akullta të maleve. Tek rrugëton në natyrë, ne e lëmë të paprekur, ashtu siç është, e mbushim në burim dhe e sjellim tek ju. Qafshtama, uji i shëndetit. Ja dhe, më e rëndësishmja, vezë. Ne do bëjmë sallatë, spinaq, makarona dhe supë. Po pra, shtoj një reas, shtoj reas, reas, reas. Na duhen më shumë reas. Shto edhe ti një reas. Pasionet e tua kërkojnë energji, por lodhja mund të bëhet pengesë. Provo Supradin Energjia me 13 vitamina, 9 minerale dhe koenzim Q10, një formulë komplekse e cila mund të veprojë që në tabletën e parë. Supradin të ndihmon të mbushesh me forcë dhe energji. E gjeni në çdo farmaci, nga Bayer. Cilësi e garantuar nga Delta Pharma. Zgjidh një dyshek të mrekullueshëm. Zgjidh rehatinë e pakrahasueshme, ku kryqëzohen e bukura, eleganca dhe cilësia. Unik në çdo detaj. Garanci dhe komfort. Një gjumë si vetë muzika. Vetëm World Flex. Xhelozia Jewelry, krijues të bizhuterive fine. Me shumë pasion, kreativitet dhe dashuri. Përfitoni nga 30 deri në 40% ulje këtë muaj festash. Ju mirëpresim në dyqanet tona, në TEG dhe Ring Center. 3V Fejzo për nënat. Çmime si asnjëherë më parë. Vetëm për këtë 8 mars. Galaxy A13 15800 lek. Galaxy A23 20800 lek. Galaxy Note 20 Ultra 5G 64500 lek. iPhone 11 57500 lek. iPhone 13 82900 lek. iPhone 14 94900 lek. Tregoji nënës që e do. Këto dhe shumë oferta i gjeni në Instagramin e 3V Fejzo. Digital, platforma televizive e të gjithë shqiptarëve. Shtëpia e Big Brother u mbush plot ngjyra nga moketet e Anoria. 30 vite Anoria. Bay Long Hill Residence, koncepti më unik i banimit. Për herë të parë, një rezidencë me 25.000 metër katror park të gjelbruar, të dedikuar për banorët. Për herë të parë, çdo apartament do të ketë faturën e energjisë elektrike me zero kosto, sepse është i pajisur me panelin diellor personal. Për herë të parë, financim 100%, pa kolateral, me normë Euribor plus 0%. Projektuar nga studio e famshme spanjolle Ricardo Bofill. Rezervoni në website baylonghill.com. Bay Long Hill Residence. Aty ku ëndërroni të jetoni. A e din se.